Mirë, përveç drejtorit të agjensisë për siguri dhe informacion Bi Aleksandër Vulin, i cili u sankcionua së fundmi në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, janë edhe shtetas të tjerë serb. Mediat serbe raportojnë se disa prej tyre janë të njohur për publikun e gjërë si tregtar të armëve. Slobodan Pešić dhe biznesmeni Milan Radojčić, ndërsa të tjerë thuaj se nuk njihen. Pešić është tregtari më i madh i armëve në Serbi, madje ishte i kërkuar për një kohë nga Interpoli, ndërsa Milan Radojčić dyshohet se është i lidhur me vrasjen e politikanit serb në Kosovë, Oliver Ivanović. Ai është i sankcionuar edhe nga Britania e Madhe. Drejtori i agjensisë serbe Vulin së fundmi është mbrojtur edhe nga ministri i jashtëm Ivica Dačić, i cili është shprehur se nga Shtetet e Bashkuara nuk ka ardhur asnjë provë e vetme për pretendimet e tyre dhe sankcionet e cilëson të motivuara politikisht. I pyetur se si kjo mund të ndikojë në marrëdhëniet serbo-amerikane, Dačić ka thënë se Serbia ka bashkëpunim të mirë me Shtetet e Bashkuara në luftën kundër të gjitha formave të krimit organizuar. Kjo është një nga shtyllat më të rëndësishme të bashkëpunimit tonë dhe pikërisht për këtë është për të habitur që autoritetet shtetërore amerikane marrin vendime për sankcione ndaj një funksionari të lartë të Serbisë me dyshime për lidhje të supozuara me krimin organizuar. Por këtu po flasim vetëm për politikë, e kjo është politikë shtetërore e Serbisë, të cilën e zbatojnë të gjitha ata që janë në krye të institucioneve, ka thënë Dačić. Ai gjithashtu ka pretenduar se me këtë veprim ata duan të krijojnë një ekuilibër artificial mes Kosovës dhe Serbisë, ndërkohë që janë mbi 14 zyrtare biznesmen të sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe në Serbi.